Vetëm farmaci dhe markete të shtunën, ndërsa të hënën do të bllokohen me postë bllokje 6 bashkitë kuqe. Manastirviu jep detajet. Bashkëkryetari I reformës zgjedhore Damian Gjiknuri thot për report televizion se mazhoranca synon të gjejë konsensusin politik me SPD-s dhe LSI-s për reformën zgjedhore brenda muajit maj. Qeveria tranzitore jashtë diskutimeve. Vitin e ardhshëm do të zbres avioni I parë në aeroportin e Kuksit, kështu premtoi kryeministri Edi Rama, I cili ka inspektuar nga afër punimet. Në gusht Kuksi do të bëhet me stadium të ri, ndërsa vitin tjetër edhe me spital të ri. Ministri I Arsimit Besa Shahini ka vendosur shtyrjen e zgjedhjeve në universitete pas padisë që depozituan studentët ndaj saj. Partia Demokratike e quan betejë të fituar dhe I bën thirrje kryeministrit të mbajë duart larg nga Arsimi. Struktura e posaçme antikorrupsion deklaron se po heton 10 zgjyrtar të gjykatës së lartë dhe kushtetuese që u shkarkuan nga vettingu për fshehje të pasurisë. Fermerët e Didjakës vendosin çmimin 40 lek për qepën dhe patatën nga 15 që ishte më parë. Zëvendës kryeministri Erjon Braçi tha se tregu agroushqimor në Tiranë është monopol dhe abuzon me çmimin e perimeve. Report televizion vjen të ngresi shqetësim mbetjet urbane që nga lumenjtë përfundojnë në det. Gazetari Arsen Rusta solli pamjen e trisht nga gryfderdhja e ishmit e mbushur me plehra dhe lop. Karabinierët italianë në qytetin e Torinos kanë arrestuar dy shtetat shqiptarë si në skenat e filmave hollywoodian, të cilët kryenin vjedhje parash nga makinetat e bigjozit deri në 200.000 euro. Filmi Diptik me regji të Ilir Haxhit që transmetohet nesër për herë të parë në mbrëmje në Report Televizion do të sjellë për publikun surpriza. Regjizori rëfen se si filmi është aktual dhe për ditët e sotme, sepse trajton tema universale si makuteria dhe korrupsioni në doganë. Shohim në mënyrë më të zëruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti I Informacionit, duke nisur me lajmet mbi fundjavën se si do të jetë ajo për shkak të masave të marra nga pandemia COVID-19, ku të paktën edhe këtë javë do të jenë në fuqi të njëjtë orare si gjatë javës shkuar. Detajet I ka dhënë kryeministri I Shqipërisë Edi Rama, I cili ka njoftuar më herët në rrjetet sociale se do të jenë 6 zona të kuqe në të cilat do të ketë postë bllokje për të mos lejuar kalimin e automjeteve apo personave nga zonat e gjelbra në të kuqe pa patur autorizimin përkatës, I cili merret në I Albania, ndërsa tek zonat e gjelbra do të zgjatet orari I lëvizjes së lirë deri në orën 21 të mbrëmjes. Nesër dhe pasnesër deri në orën 9:30 kanë të drejtë të dalin pensionistët, ndërsa prindërit me fëmijë deri në 14 vjeç mund të dalin të lirë nga ora 9:30 deri në orën 17:30 të pasdites, ndërsa në një njoftim të mbrëmjes edhe ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu dha të tjera detaje. Treguar në përpjekjen e bashkët 6 ditore në luftë kundër COVID-19. Plani ynë I rihapjes po shkon sipas parashikimit. Numri I të shëruarve ka kaluar 70% të numrit të infektuarve të konfirmuar. Sot kemi një numër të prekurve aktiv 199 qytetar, të përqendruar kryesisht në qarqet Tiranë, Durrës dhe Shkodër. Prej 10 ditësh nuk kemi asnjë humbje jete, fal punës së madhe të mjekëve dhe infermierëve në spitalet tona COVID-1 dhe COVID-2. Dhe indikatorët e matjes së turistëve epidemisë na lejojnë të vijojmë me hapat e mëtejshme të planit ton të hapjes graduale. Edhe kjo fundjavë, si fundjava e shkuar, do të ketë të njëjtat rregulla. Pra do të lejohen të moshuarit sipas orarit të përcaktuar, si dhe familjet dhe fëmijët deri 14 vjeç. Gjatë ditës së shtunë do të ushtrojnë aktivitetet, marketet, farmacitë deri në orën 17:30, ndërsa të dielën do të jenë të mbyllura. Gatita e hënë datë 11 maj, siç e kemi lajmëruar, shtohen si zonat e gjelbërta, bashkitë Lushnje, Patos, Roskovec, Korç, Has, Kukës, Lezh, Mirdit, Fusharës, Malësie Madhe, Puk, Bau I Dejës, Kavaj dhe Vor, me të njëjtat rregulla siç jeni njohur më parë. Në të gjithë zonat e gjelbërta lejohet qarkullimi ndër qytetas me automjet privat, duke lejuar udhëtimin e 2 ose më shumë personave vetëm të së njëjtës familje. Si dhe do të ndryshojë regjimi deri në orën 21. Ndërkohë që mbeten në fuqi rregullat që ndalojnë grumbullimin e më shumë se 5 personave, aktivitetet kulturore dhe sportive të çdo lloji, si dhe transporti publik dhe njësitë ekonomike ende të mbyllura. Po kështu, nga data 11 maj, lejohen të ushtrojnë veprimtari sipas protokolleve strikte të sigurisë, me të cilat biznesi tashmë është njohur përgjatë kësaj kohe, klinika dentare, parukeri, berber dhe dyqanet në qendra tregtare. Teksojmë se është shumë
i rëndësishëm, zbatimi i protokollave të sigurisë, ruajtja e distancimit fizik dhe kushteve të higjienës në të gjitha aktivitetet të biznesit. Task Force-a do të vijojë kontrollin për zbatimin e të gjitha protokollave të sigurisë. Një tjetër lehtësi nga data 11 maj, dita e hënë, do të jetë për të riadësuar, të cilët do të vetë karantinohen në banesë. Në vijim të planit të rihapjes, në të do të vijojmë të kemi tregues të qëndrueshëm sa i përket rasteve aktive ditore, numrit të dështruarve në spital, apo pacientëve në terapi intensive, kemi planifikuar që prej datës 18 maj të vijojmë me një seri tjetër të lehtësimeve. Do të vijojë zhvillimi i procesit mësimor dhe provimeve të maturës shtetërore sipas udhëzimeve dhe protokolleve të miratuara nga Instituti i Shëndetit Publik. Por në këtë datë planifikojmë të hapen njësitë e shërbimit, bare, restorante, vetëm për ambientet e jashtme, deri në orën 17:30 me protokolle rigoroze të sigurisë. Duke filluar nga data 18 maj, shtohen fluturimet e riadësimit me detyrimin për vetë karantinimin në banesë. Prej datës 18 maj planifikohen të hapen në rregulla rigoroze muzet, galeri të arteve dhe sitet arkeologjike si pas protokolleve dhe udhëzimeve të miratuara. Po ashtu, nga e hëna datë 18 maj, do të lejohen stërvitjet individuale të sportistëve në ambientet e hapura. Do të vijojnë të jenë të ndaluara aktivitetet kulturore dhe sportive në ambientet e hapura dhe të mbyllura. Po kështu, do të vijojë të mbetet në fuqi ndalimi i grumbullimeve për më shumë se 5 persona në ambientet publike, si dhe do të mbetet i mbyllur edhe transporti publik. Sipas planit në tentativë, nëse të dhëna do të jenë të qëndrueshme, bazuar në kriteret e Komitetit Teknik për vlerësimin e situatës epidemiologjike, nga data 1 qershor po planifikohet të lejohet hapja e çerdheve dhe kopshteve publike dhe private. Dëshiroj të ndalem këtu, duke theksuar nevojën e një vlerësimi imediat të kujdesshëm të gjithë infrastrukturës dhe kushteve higjieno-sanitare për strukturat e kopshteve dhe çerdheve dhe sipas standardeve që ato duhet plotësojnë për t'u përshtatur normalitetit të ri. Protokollet e sigurisë do të bëhen të njohura në ditët në vijim, ku do të ngarkohen për zbatim të gjithë institucionet përgjegjëse për plotësimin e tyre deri në datë 1 qershor. Të dashur qytetar, roli i secilit për jush mbetet i pazëvendësueshëm nëse duam të shkojmë përpara me planin tonë të rihapjes. Normaliteti i ri kërkon të ruajmë distancimin fizik dhe rregullat e higjienës personale. Pa vaksinën apo trajtimin përkatës, e vetmja mënyrë për ta ndalur këtë infeksion është të fituari dhe të zbatuari të zakoneve të reja që ndihmojnë në kufizimin e COVID-19. Të vijojmë kështu së bashku, të kujdesemi për veten, për familjen, për të afërmit, për ta fituar çdo ditë betejën me këtë armik të padukshëm e për të ringritur së bashku sërish edhe më të fortë. Testimi serologjik është në fazën e parë në Shqipëri, se takon në stafit mjekësor për të parë nëse ata kanë kaluar apo jo COVID-19 dhe deri në këtë momente pra kuptohet edhe përqindja e tyre, ndërkat që gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar edhe 8 raste të reja me COVID-19. Edhe në Shqipëri do të nisë testimi masiv në popullat për të zbuluar se sa përqind e kanë kaluar sëmundjen e koronavirusit në atë që në gjuhën shkencore njihet si testi serologjik. Megjithatë, gjithçka është në fazën fillestare, pasi aktualisht janë bërë vetëm 440 teste në personel mjekësor. Nga këta, 11.2% kanë rezultuar pozitiv, një pjesë e të cilve kanë ditur që janë të prekur, ashtu si kundër ka dhe nga ata që nuk kanë pasur dieni që koronavirusi ka qenë në trupin e tyre. Testimi nis nga bluzat e bardha dhe pasi të ketë përfunduar me të gjithë stafin mjekësor, do t'i nështrohen dhe qytetarët që dyshojnë se e kanë apo e kanë kaluar koronavirusin. Në laboratorin mikrobiologjik në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza vazhdon testimi serologjik për të gjithë grupet e riskut. Dhe ndërkohë po kryhet validimi kundrejt sensitivitetit dhe specificitetit të testit. Deri tani janë testuar 440 individ dhe kemi 1% pozitiviteti të përgjithshëm në nivelin e 11.2%. Këto janë rezultate paraprake. Në vijim do kemi një kampion më të zgjeruar, ndërkohë dhe rezultatet do të ndryshojnë. Dhe përsëri do të kalojmë në një vlerësim të popullatës përkundrejt përqindjes së pozitivitetit të COVID-it në varësi të kësaj popullate është prekur apo jo nga COVID-19. Ndërkohë në 24 orët e fundit nga 238 teste, 8 kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, duke e çuar numrin e të prekurve në 850 nga mbi 10.000 teste në total. Nga rastet e reja, 2 janë në Tiranë, në Kruj 1, në Shkodër 1, 1 në Kamës dhe 1 në Fier, rast i cili i përket një farmacisti. Nga 27 prilli ka nisur lehtësimi i masave për qytetarët dhe bizneset, por rihapja në vijim do të varet nga mesatarja e rasteve të reja dhe të shtruarit në spitale.
ku aktualisht të hospitalizuar në dy spitalet COVID janë 30 pacient dhe vetëm 5 prej tyre në terapi intensive. 620 prej të prekurve janë të shëruar, por fatkesisht në Shqipëri betejën me COVID-19 nuk e kanë fituar 31 persona, me numrin më të lartë në Tiranë, me 18 jetë të humbura. Dalemi tek informacionet nga politika, ku bashkëkryetari i reformës zgjedhore Damian Gjiknuri e tha gjatë një interviste për Report Televizion se maçoranca po përpiqet të gjejë konsensusin me PD-n dhe LSI-n për ta miratuar reformën zgjedhore brenda muajit maj, ndërsa ai deklaroi se qeveria tranzitore para zgjedhjeve është jashtë diskutimeve. Ndonë se puna ka ecur me ritme të ngadalta, maçoranca synon që diskutimet me PD dhe LSI për reformën zgjedhore të mbyll brenda muajit maj. Bashkëkryetari i Komisionit të kësaj reforme Damian Gjiknuri, në një intervistë për Report TV, tha se puna më pas duhet të vazhdojë në Komisionin e posaçëm parlamentar. Synimi është që brenda majit ne të mbyllim gjithë procesin e konsultimit politik për të gjetur të gjitha marrëveshjet e nevojshme për pikat e diskutueshme, pra për të arritur në një kompromis dhe besoj qershori është një muaj më së mjaftueshëm për të ndjekur të gjithë procedurat e tjera në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Kushti i panegocueshëm i Partisë Demokratike për qeveri tranzitore nuk do të merret në konsiderat nga majoranca. Nuk mund negociohet me parimin që të quhet të pranuar, duhet që ta zgjedhësohet ai që dialogon me mua. Pra nga këtë pikpamje, unë mendoj që kjo është një çështje që e ka gjetur përgjigjen e saj në dështimin deri diku të protestave të opozitës, të dhunës së rrugës dhe përgjigja për këtë zënë me kohë. Unë nuk mendoj se qeveria teknike është zgjidhja, por dua të qëndroj strikt ajo që ka marrë përsipër, që është puna e këtij komisioni dhe ka të bëjë me reformimin e legjislacionit zgjedhor dhe jo të zgjidhin problemet e tjera politike kushtetuese siç i gjykon opozita. Por cili do të jetë fokusi i mbledhjes së të hënës? Kemi dy çështje akoma të patrajtuara, pra kemi problemin e reformës së sistemit zgjedhor, pra propozimet që ka sjell opozita jashtë parlamentare, si dhe kërkojmë që të adresojmë dhe ato pak probleme të mbetura dhe për këtë duhet bijem dakord që të vazhdojmë përpara duke përfshirë ekspertizën e tirit dhe më pas në kuvendin e Shqipërisë për të miratuar. Që prej datës 10 mars puna e tryezës së reformës zgjedhore ndaloi për shkak të pandemisë, teksa fati për realizimin e zgjedhores ishte data 15 mars. Afati i ri që synohet për ta realizuar këtë reformë është muaji qershor. Në vitin 2021, avioni i parë low cost do të zbresë në pistën e aeroportit të ri të Kuksit. Lajmin e dha kryeministri i Shqipërisë Rama, i cili inspektoi punimet. Pas masterplanit të bërë nga kompania. Vitin tjetër zbret avioni i parë në aeroportin low cost të Kuksit. Lajmi është dhënë nga kryeministri Rama gjatë inspektimit të punimeve, i shoqëruar nga ministrja Belinda Balluku. Mund themi me siguri që po i rikthehemi ritmeve dhe nga ana tjetër shpresojmë shumë shpejt edhe me një lehtësim të hapjes së kufive, duke pasur këtu edhe ekipet e huaja, puna do ecë akoma dhe më shpejt pavarësisht se jemi në ritme të kënaqshme. Më herët kryeministri Edi Rama inspektoi punimet në stadiumin dhe spitalin e Kuksit, i shoqëruar nga Ogerta Manastirliu, e cila tha se brenda vitit ky spital rajonal do të jetë gati. Janë dy faza në një vlerë totale 3 milion euro. Faza e parë përmban në ndërtimin e urgjencës, rehabilitimin e godinës ish urgjencës që do të kthehet në maternitetin e qytetit dhe gjithashtu sallat e reja të kirurgjisë do të jenë tre salla me të gjithë pajisjet përkatëse. Faza e parë 1.5 milion euro tashmë është në përfundim e sipër. Gjatë inspektimeve Rama nuk i ka kursyer shakat me londinezët e Kuksit, siç ai i quan. Ata nga Londra që më shajnë për aeroportin një kohës, tes për ata londinezët e Kuksit që ti sjell je tak. Bëll me ma lënë nëmën rahat se për heroi s'ka nevoj. Pas protestës së disa studentëve dhe pedagogëve, ministrja Besa Shahini ka shtyrë zgjedhjet në universitete dhe nuk do të mbahen në 12 qershor siç ishte parashikuar. Pasi u padit nga një grup studentësh dhe qendresa qytetare, ministri i arsimit Besa Shahini vendosi të publikojë vendimin e ri. Shtyrjen e datës së zgjedhjeve për autoritetet dhe organet drejtuese në institucionet publike të arsimit të lartë, për shkak të gjendjes së fatkeqësisë natyrore të shkaktuar nga pandemia e COVID-19, deri në një datë tjetër të caktuar nga ministri i arsimit, sportit dhe rinisë.
Ky vendim është marrë me qëllim që të marrin pjesë të gjithë studentët, të cilët tashmë janë të bllokuar për shkak të koronavirusit. Në urdhën e ministrit, thuhet se procesi përgatitor i zgjedhjeve duhet të vazhdojë në mënyrë që institucionet e arsimit të lartë janë gati të fillojnë fushatën zgjedhore me njëherë pas shpalljes së datës. Për studentët që dorëzuan padinë në gjykatën administrative kundër ministrisë së arsimit, synimi nuk është vetëm shtyrja e zgjedhjeve, por edhe rritja e peshës së votës së tyre në përzgjedhjen e strukturave drejtuese. Ne kemi bërë një padinë në gjykatën administrative me anë të së cilës kërkojmë pezullimin e menjëhershëm të procesit zgjedhor në universitete. Duam të kërkojmë menjëherë që zgjedhjet të zhvillohen në vitin e ardhshëm akademik dhe gjatë kësaj periudhe, Ministria e Arsimit duhet të bëjë menjëherë një amendim të ligjit për arsimin e lartë, ku të ndryshohet pika për peshën e votës studentëve. Këtë luftë klanesh, këtë mund ta shmangë vetëm rritja e peshës së votës studentëve në vendimmarrje. Për presidentin Ilir Meta, vendimi i ministres Shahini nuk ishte surprizë. Unë mendoj që është një vendim i arsyeshëm edhe besoj se ishte i prishëm, sepse në një periudhë të vendosur nga parlamenti si të fatkeqësisë natyrore, sigurisht që ishte jo e mundur për të patur zgjedhje tërësisht përfshirëse, demokratike, siç duhet të meritojnë universitetet tona. Ministja Besa Shahini mori përgëzime për vendimin edhe nga kundërshtari i saj në betejën arsimore, rektori i Universitetit të Tiranës, Mënyr Koni. Si rektori i Universitetit të Tiranës, shpreh falënderime dhe njëkohësisht përgëzimet e mia për ministren e Arsimit, Sportit dhe Rinis për nxjerrjen e urdhrit numër 108, datë 8/5/2020, me të cilin shtyhet data e zgjedhjeve për autoritetet dhe organet drejtuese në institucionet publike të arsimit të lartë për shkak të gjendjes së fatkeqësisë natyrore të shkaktuar nga pandemia e COVID-19. Partia Demokratike e tha se fituan studentët dhe pedagogët në lidhje me këtë çështje, ndërsa e menjëhershëm ishte edhe reagimi tjetër i ministres Besa Shahini, e cila tha se Partia Demokratike në vend të sqarimit të kauzave dhe gjithashtu pra të krijimit të tyre do të ndihmonte shumë politikbërjen arsimore, sikur energjitë opozitare të kanalizoheshin në kauza reale që do të përmirësonin cilësinë dhe menaxhimin në arsim. Ndërsa betejë politike vjoj ditën e sotme edhe në sektorin e bujqësisë, ku tregtarët dhe fermierët e Divjakës vendosën ta shisnin me 40 lekë qepën dhe patatën si një çmim dysheme për të gjithë tregtarët. I pranishëm atje ishte zëvendës kryeministri Erjon Braçe, por nuk vonoi të shkonte edhe deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani, që vjoj akuzat për qeverinë. Nuk rresh së denoncuari edhe pse sot është numri 2 i qeverisë. Zëvendës kryeministri Erjon Braçe ka lënë karantinën e ka udhëtuar në Divjak. Bilez jam në ekstrem të Divjakës në kufi me fjerin. Një ditë më parë, Report TV solli një vëzhgim të rritjes 8 fish që pson çmimi i qepës dhe patates nga bujqet të tregu i Pakicës. Sipas vendos kryeministrit, zinxhiri i abuzimeve do të shkëputet për dy produktet ekskluzive të Divjakës. Çmimi që është vendosur është vetëm 5 lek mbi kostot e këtyre dy produkteve. Është një çmim që nuk ka apo nuk rëndon mbi qytetarin e Tiranës. Ajo që rëndon mbi qytetarin e Tiranës është tregu agroushqimor i Tiranës, i cili funksionon në kushte monopoli, i gjykuar i tillë nga autoriteti i konkurrencës, madje duke abuzuar në mënyrë të skaqshme me pozitën monopol që ka. Prej kësaj të premte, çmimi dysheme që është vendosur në tregun e Divjakës për qepën dhe pataten është 400 lek. Le të shesin patate dhe qep dhe mos shesin njëri tjetrin, kujku bujku. Zëvendës kryeministri Erjon Braçe dhe lajmin se aksioni i kontrolleve të tregjeve nuk do të ndalet në Divjak, por do të shtrihet në Tiranë dhe Lushnjë, ndonse në këtë të fundit ka mbritur opozita më parë. Ish deputeti të Partisë Demokratike Ervin Saljani, fermerët ju ankuan se nuk kanë marrë asnjë qendar ndihmë nga qeveria. Ju tre veta marrin subvencion këtu. Nuk ka subvencionuar në asnjë gjë. Kurrazi ka zgjer policën, ta lënë, ka bllokuar gjithë tregjet që fermierët dhe ne mund të dalim dot të shesim si të klientët apo ato fermierët. Ndryshe nga zëvendës kryeministri Braçe, Partia Demokratike fajson qeverinë për këtë situatë, duke e krahasuar me katastrofën. Prokuroria e posaçme ka nisur hetimet për 10 ish gjyqtar të kupolës së drejtësisë shqiptare, të ukallëzuar disa ditë më parë nga një avokat për fshehje pasurie dhe shpërdorim detyre. Hetimi i tyre është kushti Bundestagut gjerman.
Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka njoftuar se po hetohen 10 ish gjyqtarë të gjykatës së lartë dhe kushtetuese që u shkarkuan nga vettingu për fshehje të pasurisë. Nisja e hetimeve nga Spaku vjen disa ditë pas kallëzimit të avokatit Frandashi, i siguruar nga shqiptare.com, i bërë nga avokati Frandashi ndaj 20 ish gjyqtarëve dhe prokurorëve për mashtrim, fshehje pasurie, fshehje të ardhurave, mospagim të taksave, shpërdorim detyre, refuzim për deklarim dhe mos deklarim pasurie. Ish gjyqtarët e nivelit të lartë që janë në kompetencë të Spakut po hetohen nga prokuroria e posaçme. Konkretisht nga Spaku po hetohen ish antarët e gjykatës së lartë: Tom Dreca, Shkëlzen Selimi, Edmond Islamaj, Guxim Zenelaj dhe Aleksander Muskaj, si dhe ish kryetari i gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja, bashkë me antarët Gani Dizdari, Besnik Imeraj dhe disa të tjerë. Në kompetencë të Spakut është edhe ish kryeprokurori Adriatik Lalla, i kallëzuar gjithashtu. Lalla aktualisht është marrë i pandehur nga Spak për një tjetër vepër penale, ndërkohë që ish prokurorët e ish gjyqtarët e tjerë si Fatmir Lushi, Luan Dervishi, Marina Raboshta, Petrit Fusha, Besnik Cani, Besim Trezhnjeva, Arjan Balliu, Ferdinand Elezi, Ema Gashi dhe Besa Nikasani do të hetohen nga prokuroritë e juridiksionit të përgjithshëm. Hetimi dhe ndëshkimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve të gjitha niveleve të shkarkuar nga vettingu për fshehje pasurie është një nga kushtet e vendosura nga Bundestagu Gjerman për avancimin e Shqipërisë dhe rrugëtimin e integrimin evropian. Gjykata e apelit ka liruar nga burgu Elton Larzrin, i cili aksidentoi për vdekje dy persona në zonën e porcelanit në Tiranë. Ngjarja rënë ndodhi në muajin janar 2020, ndërsa vendimi nga gjykata është marrë në fund të muajit prill. Larzri mbaj në burg për aksidentimin me vdekje të personave Erion Balla, 36 vjeç, dhe 72 vjeçares Hidajete Saliu. Momentalisht ai ndodhet në masën e sigurisë arrest shtëpie. Karabinierët italianë në qytetin e Torinos kanë arrestuar dy shtetas shqiptar të cilët si në skenat e filmave hollywoodian kryenin vjellje në pikat e kazinove dhe makinetat e lojrave të fatit deri në 200.000 euro. Karabinierët italianë në qytetin e Torinos përmes operacionit të quajtur Banda e Vrimës kanë arrestuar dy shtetas shqiptar të cilët kryenin vjellje parash nga makinetat e lojrave të fatit. Si në skenat e filmave hollywoodian, natën ata me një teknik të mirëmenduar që më parë depërtonin në brendësi të godinave të lojrave të fatit ku ndodheshin makinetët, pasi kishin hapur të çara në paretet e jashtme të ndërtesës. Autorët e vjedhjeve që më parë inspektonin vendodhjen e sensorëve të alarmit dhe ishin gjithmonë të pajisur me kostume pune dhe helmeta të pajisura me llamba. Për ta bërë veten të padukshëm nga alarmet, ata madje zvariteshin në tokë duke simuluar teknika gati të vërteta luftarake. Në këtë mënyrë ata ishin bërë tmerrje sallave të lojrave të fatit në provincën e Torinës, viktima të bastisjeve të shumta grabitqare. Është konstatuar se në periudhën midis janarit dhe qershorit të vitit 2019, dy shqiptarët kishin realizuar 7 vjedhje me një vlerë totale prej 200.000 eurosh. Hetimet e kryera kanë lejuar jo vetëm identifikimin e tyre, por dhe gjetjen dhe kapjen në provincën e Kazerta. Një ngjarje e rëndë shënuar ditën e djeshme në rrugën Dritan Hoxha, ku është sulmuar automjeti i drejtorit të TIAS Konstantin von Alvensleben, ndërsa ka qenë vetë drejtori i TIAS që ka kallëzuar të gjithë dinamikën e ngjarjes, së regjistruar rreth orës 8:30 të mëngjesit të djeshëm, vetëm dëme materiale. Një pallat 6-katësh është shëmbur në zonën e shkëmbit të Kavajës në Durrës, ndërsa u dëmtua nga tërmeti i 26 nëntorit. Ajo u bë i pabanueshëm, teksa sot u vendos 6 kg ekskluziv C4. Si shihet edhe përmes këtyre pamjeve, godina u shëm nga efektivet e kompanisë Genio të forcave të armatosura. Ky është momenti i shpërtimit, ndërsa pritet që edhe godina të tjera në Durrës të kenë të njëjtin fat, sepse shumë objekte janë dëmtuar nga tërmeti dhe tashmë janë jashtë funksionit. Me disa prej zhvillimeve më të rëndësishme të aktualitetit në vend, na njeh tani një blok informacione shkurt.
160 punëtorë të fasonerisë Diana SHPK në Kuçov kanë protestuar sërish ditën e sotme përpara drejtorisë së tatimeve në Berat. Ata shprehen se nuk kanë marrë pagën e luftës edhe pse ndërmarrja ka ndërprerë punën më 9 prill. Këta punëtorë shprehen se janë skualifikuar për shkak se aplikimi për pagën e luftës nga ana e kompanisë është bërë me vonesë. Një sipërfaqe e konsiderueshme është përfshirë nga flakët në Sauk të vjetër tek lapidari në Kodër. Hapësira e përfshirë nga flakët është ullishte, shkurre dhe ferra. Grupi hetimor dhe shërbimet e policisë vijnë punën për përcaktimin e shkakut të zjarrit dhe nga të dhënat e para dyshohet se ka qenë i qëllimshëm. Gjykata speciale ka rrëzuar kërkesën e Armando Pezakut, shoferit të kamionit me 613 kg kokainë në kontenjerin me banane që vinte nga Kolumbia. Në argumentin e dhënë nga GKKO, kërkesa është refuzuar pasi është bërë jashtëfateve, ndërsa dosja është në fazë gjykimi. Një gjë e tillë është bërë shkak që mbrojtja të kërkojë përjashtimin e kryetares së trupit gjykues Daniela Shira, të cilën e ka cilësuar si prokurore të dytë. Sot në ditën ndërkombëtare të talasemisë rreth 2400 persona kanë dhuruar gjak për fëmijë talasemik, të cilët gjatë kësaj periudhe janë përballur me vështirësi. Lajmi është dhënë nga Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, e cila shkruan se dhurimi i gjakut nuk është ndaluar në asnjë moment as nga pandemia. Ka nisur ditën e sot me fushata e vaksinimit të baktive në zona që janë vlerësuar si vatra potenciale të shfaqjes së sëmundjes së plasjes. Vaksinimi do të kryhet në 44 fshatra që i përkasin qarqeve Elbasan, Berat, Dibër, Kukës, Gjirokastër dhe Vlor. Në total do të bëhen 80.000 vaksina në të gjithë vendin dhe ai do të jetë falas. Kapë në flagrancë 3 persona duke transportuar lëndë narkotike në Vlorë. Nga operacioni koduar transportuesit në aksin rrugor pranë fshatit Karbunar janë sekuestruar 24.5 kg kanabis dhe një sasi parash të përfituara nga aktiviteti kriminal, u sekuestruan 2 makina Toyota Yaris dhe Fiat Punto, 2600 euro dhe 3 celular. Drejtoresha e Qendrës së Shërbimeve Arsimore Rezana Vrapi njoftoi se korrigjimi i prodhimeve të maturës do të bëhet në mënyrë digjitale, pasi i gjithë testi do të jetë i organizuar me pyetje me alternativa. Nxënësit pasi të kenë përfunduar përgjigjet në test, duhet që t'i hedhin në fletë përgjigjet, që do të administrohen nga QSHA dhe do të procedohet përmes skanerëve. Report Televizion ka ndjekur rrugtimin e mbetjeve që kanë pushtuar lumin Tirana, të cilat përfundojnë në Adriatik dhe në grykderdhjen e Ishmit. Kjo vi bregdetare, e cila mund të ishte perle turizmit shqiptar, është kthyer në një landfill të hapur. Këto mbetje që prej ditësh Report Televizion përcjell shqetësimin se i kanë marrë frymën natyrës në basenin e lumit Tirana, në pak ditë përfundojnë në det. Ne u ndalëm sot në grykderdhjen e lumit Ishëm, i cili pasi bashkohet me lumin Tirana përfundon në Adriatik. Në këtë pjesë ku gjelbërimi nuk mungon prej natyrës, por dhe nga dora e njeriut, është kthyer në një landfill të hapur mbetjesh. Plastik, mbetje spitalore, materiale inerte janë të shpërndara në të dy anët e kësaj grykderdhjeje, përfshi plazhin Adriatik dhe atë të Kepit të Rodonit. Peshkatarët në këtë zonë shprehen se sot kapin më shumë plastik se sa peshk me rjetat e tyre. A kemi pishti? Ku jidhin rjetat e sot? Rjetat, ja. Jidhin dede? Ndejat, po. Po këtu, si a vlen me jetë? Po këtu s'ka, peshku nuk hatë. Po që nëzirin rjetat kur i jidhin këtu? Ka peshle, ka shkurëm, në kjetë kërcëni, si që shofim. Po këshu mbetje plastike, këshu këshu është për herë këtu, apo me sezone? Për herë, sërë bje ujtë dimrit, gjatë dimë si bje shi nga Tirana, bje pjesë lejshe. Një tjetër shqetësim po aq i madh dhe i rrezikshëm është dhe panorama ku baktia si tufa e këtyre lopëve kullosin mes plerave të rrezikshme e qumshi i tyre më pas përfundon në tryezat e banorëve të zonës, në Baxho apo dhe në treg si qumësht bio. Në udhimin tonë në të dy anët e kësaj delte, na shoqëron një prej peshkatarëve, i cili thotë se kjo situatë është prej kohësh kështu. Çfarë kapni më shumë ju? Kapni peshka, çfarë kapni? Këtë kapin që vjen nga Tirana. Po? Kjo është që vjen nga Tirana, edhe këto, edhe plasmat, edhe ato. Kapet këto nga nivi, se deti nuk bje kështu pagurësh. Deti nuk sjell kështu mbeti? Nuk sjell deti, se s'ka nga vjen nga deti. Sa vite keni ju peshkatar? Ka 20 vjet. Po. Si është situata?
prej historikisht këshu, është rënduar, është këshu, përmisuar? Dita ditës më rënd, ma keq. Po situatën e mbetjeve me plastikën këtu, si jeni, si ju duket? Si që shë vetë mu, s'ka ma keq. Këshu o për ditë kur dilin ju për peshme? Për ditë që është. Gjithmonë kur bjen uj lumi, shkaktohen ta plastikë që vinë nga Tirana. Ok, rrjeta juj, ka këshu mbetje? Gjithashtu dhe rrjeta, ja është e ke rrjetën zi komplet. Ashtë komplet pleni që vinë nga Tirana. Po si mund t'hiqet kjo, si mund zi? Ashtë fol që do ngreti lëmë fill më sipër, po së pëtim gjo, nuk pëtim. Kur është fol, sa koka? Po ka 4-5 vjetë. Janë këto mbetjet e shpërndara në disa kilometra përgjatë vijës bregdetare, ndërsa në pak ditë pritet dhe hapja e sezonit turistik. Ndërsa këto baraka që i përkasin peshkatarve, sa vjen e braktisen, pasi si pas tyre, pak peshk që nxjerrin sot me bilancet e varura, nuk mund të konsumohet pasi rritet në ujë të ndotur. E teksa një ditë më parë nga stafi i bashkisë Vorna u premtua se do të ndërhyet shpejt, ende nuk ka asnjë përgjigje nga Ministria e Mjedisit apo e Brendshmja, e cila pak ditë më parë reklamoi edhe fushatën e pastrimit të baseneve ujore të lumenjve në vend. Ndërkaq një situatë e njëjtë, një bombë ekologjike është edhe plazhi i Darzezës në Fier. Plazhi i Darzezës është pushtuar nga mbeturinat. Jemi në muajin maj, por bashkia e Fierit, ndryshe nga vitet e kaluara, nuk ka marrë masa për pastrimin e vijës bregdetare, prej 26 km që është rrjet nga Darzeza deri në Pishporo. Gjatë vëzhgimit të report televizion në bregdetin e Darzezës, nuk hasëm në asë një punëtor apo mjet pastrimi. Ndërsa i gjetëm disa vizitorë që shëtisnin në këmbë apo me kuaj, rëra është e mbushur me mbetje që i kanë zjerë deti. Disa banor vendas në thanë se Darzeza është e preferuar nga pushuesit vendas e të huaj, por këtë vit duket se ka pak shpresë për turizëm, diktuar nga pandemia e COVID-19. Zona turistike e Darzezës është një zonë e frekuentuar jashtëzakonisht shumë, qoftë nga turistët fjerak, por edhe ata nga rrethet e ndryshme, gjithashtu dhe nga të huajt. Por situata e COVID-19 ka vështirësuar shumë turizmin, duke parë dhe situatën aktuale në këtë kohë nuk kemi asgjë, thuaj se jemi në zero. Dhe duket që turizmi për këtë vit do të jetë shumë i ngadalësuar dhe kjo dhe si pasojë kësaj do të sjellë një ulje dhe një rënje ekonomike të madhe. Në të njëjtën periudhë të vitit kaluar apo të viteve paraardhës kanë qenë masat paraprake që merreshin si nga investitorët dhe nga zonë dhe nga drejtuesit rajonal për të zhvilluar më tej sektorin e turizmit. Por këtë vit zhogje duket e shkret dhe jo shpretëzënsë. Darzeza njëhet si plazh i virgjër, ku nuk ka shumë ndërtime dhe as plazhe private. Kjo bukuri natyrore ka nevoj për ndërhyrje të shpejt që së paku të shfrytëzohet nga vendasit. Të gjitha produktet e kompanisë Teuta tani më keni mundësi të blini në dyqanin online e shop.teutadurës.com duke porositur në çdo kohë. Kronika në vijim ju tregon detajet. E themeluar në vitin 1994, kompania Teuta, e cila operon në dy sektor kryesor, paketimin dhe shpërndarjen e produkteve ushqimore, sot është një nga kompanitë më prestigjioze në treg, si dhe lider në prodhimin dhe shpërndarjen e artikujve ushqimor. Produktet e saj mund t'i gjeni në çdo rrjet të supermarketeve në Shqipëri. Së fundmi, kompania ka hapur dyqanin e saj online, eshop.teutadurës.com, ku mund të gjeni gjithçka rreth sektorit të gatimit. Të gjitha produktet cilësore me këtë mundësi të re do t'ju vinë në shtëpi dhe transporti do të jetë falas në qytetet Durrës dhe Tiranë. Mjafton të aplikoni. Emanuela Gurdani, menaxhere marketingu në kompaninë Teuta, shpjegon të gjitha risit që do të mund të gjenë qytetarët në platformën online
dhe me çmime tepër ekonomike. eshop.uta.durrës.com është platforma më e re apo e thënë me fjalë më të thjeshta, dyqani më i ri online ku çdo njeri nga shtëpia mund të bëjë blerjet e tij lehtësisht, pa patur nevojë për të qenë pranë supermarketit për të bërë pazar. Çfarë mund gjejnë njerëzit në këtë platformë? Një gamë shumë gjerë produktesh ushqimore, duke mos munguar asgjë nga produktet e kuzhinës, siç janë për shembull kategori të shumta siç është orizi, në varietete të shumta si orizi integral, basmati apo ai bio. Transporti është falas, ka ofertat personalizuar, çmime ekonomike, produkte bio, pa gluten integrale dhe shumë më shumë mundësi të tjera pse njerëzit duhet blejnë online. Në eshop.teutadurrës.com do të gjeni oferta javore me artikuj shumë cilësor, duke përfituar njëkohësisht dy fish në cilësi dhe leverdi. Aplikimi është tepër i thjeshtë. Mjafton të futeni në adresën eshop.teutadurrës.com, të zgjidhni produktin që dëshironi, ta shtoni në shport dhe të klikoni mbi dritaren bli sportën. Më pas të lini të dhënat tuaja dhe porosia ju vjen direkt në shtëpi. Kompania Teuta është shpërndarës ekskluzivi i markave të mirënjohura botërore në sektorin ushqimor, si Scotti, Star, Garafalo, Ponti, All Italia, Sant Ana, Pomi, Galina Blanca, Casilo, Le Safre, Roberto e Lotte Aloe Vera. Plasim për informacionet nga rajoni. Lideri i lëvizjes opozitare serbe Veri Boško Obradović, i shoqëruar nga disa deputetë të grupit të tij parlamentar, kanë bllokuar ditën e sotme hyrjen e parlamentit të Serbisë dhe së bashku sulmuan deputetët e shumicës në pushtet, të cilët po tentonin të futeshin brenda në sallë. Siç shihet edhe përmes këtyre pamjeve, protestuesit opozitar bllokuan shkallët në hyrje të kuvendit të Serbisë dhe kreu i lëvizjes opozitare u përplas me ministrin e shëndetësisë. Lasim për informacionet nga kultura, ku prej datës 4 maj me vendim qeverie janë hapur muzet, bibliotekat dhe aktivitetet të tjera kulturore. Report Televizion ishte sot pranë muzeut Bunkart, i cili ka marrë të gjitha masat anti-Covid për të mbrojtur të gjithë turistët, ndërka që ndryshë është situatat e kopshtit zoologjik, i cili sot ishte i kyçur. Bunkart hapi këtë të premte dyert për vizitorët. Pas më shumë se një muaj e gjysë me mbyllur, muzeu i diktaturës ju nënshtrua listës e aktiviteteve që u lejohet ushtrojnë veprimtarinë e tyre. Këtë vit kanë ndryshuar rregullat për turistët të organizuar në grupe. Ata duhet të jenë në numër të vogël dhe duhet të zbatojnë me rigorozitet distancën nga njëri tjetri. Këtë nisë në dita e sotme, Bunkart tani ha për dyert pas i pauze që patëm për periudhën e COVID-19. Normalisht kemi marrë gjitha masat e duhura për t'i ofruar turistit një tur në muzeun antibërthamor. Në moment që turistët do të hyjnë në bunker, do të dezinfektoj duart me dezinfektantët që ne kemi bërë gati për turistët dhe më pas do të presim biletën, duhet mbajtur normalisht distanca. Sigurisht numri do të jetë i limituar, do të hyjnë disa në momentin që do kemi një grup të madh të turistësh në agjenci turistike, do të bëhet një organizim, riorganizim brenda në bunkert nga stafi ynë për të hyrë grupe të vogla tek diku tek 5-6 veta. Ndryshe se edhe bunkeri janë 24 dhoma në bunker, do jetë pak më lehtë të organizojmë brenda bunkertit. Sigurisht virusi ka ndikuar edhe në sektorin e turizmit, është sektori më i roditur nga virusi, por që duhet shpresuar që vazhdojnë akoma prenotimet. Kemi pasur gjithë kontakte edhe nga turistët, të cilët kanë qenë të entuziazmuar për rihapjen e bunkert dhe normalisht pritet që edhe këtë vit të kemi turistë nga gjithë bota. Në listën e aktiviteteve që duhet të ishin hapur që nga 4 maj, renditen bibliotekat, kopshti botanik dhe ai zoologjik. Nga vëshkimi i Report TV, këto subjekte nuk e kanë marrë informacioni në kohë duke mos pritur vizitor. Parku zoologjik vazhdon që të qëndroj i mbyllur, pasi po merren masat para prake për mënyrën se si do të procedohet për rihapjen. Rihapja pritet të bëhet në ditët të nëvijim, ndërkohë që brënda galeris, në kopshtin zoologjik ku grumbullohet pjesa më e madhe e vizitorve, do të bëhen vizime për distancën. Të kontaktuar nga Report TV, autoshkollat të cilat janë të përfshira po ashtu në listën e subjekteve të hapura prej 4 majit, shprehen se ende nuk janë të qartë për mënyrën se si do të punojnë
në një kohë kur në një mjet lejohen vetëm 2 persona të ulur në mënyrë diagonale. Filmi Diptik me regji të Ilir Harxhit vjen të shtunën në mbrëmje në ekranin e Report Televizion, ndërsa regjizori rrëfeu të pathënat. Filmi Diptik me regji të Ilir Harxhit rikthehet tek publiku në këtë periudhë pandemie përmes ekranit të Report TV. Në këtë diptik, dy filmat, Pallati dhe Daja, trajtojnë dy histori që kanë në thelb makuterinë e individit dhe korrupsionin në dogana. Është një, të themi, një qirasje që i bëjë njerëzve në këto ditë të pandemisë, në një moment që të kenë mundësi dhe të qeshin duke parë hallet e ditës. Ndonse e realizuar disa vite më parë, filmi Daja vjen premier përmes ekranit ton për të rrëfyer se si njeriu i ditëve moderne bashkjeton me korrupsionin për përfitime të ndryshme, ndërsa Pallati vën në pa se si dita ditës zaptohen hapësirat publike. Po pse ke për shkallë kaq të ngushtuar mes? Na bëre për spital. Dilre. Kosto e lartë shumë. Të dyja ngjarjet rrjedhin nga ngjarje reale. Pjesa parë është bërë në 2008 dhe pjesa e dytë është bërë në 2013. Dhe domethënë tendenca ime është që të marr gjithmonë dhe të kem mundësi që të kem dhe tema universale dhe të jenë të shtrirë në kohë. Në pjesën e parë kemi korrupsion, i cili për të fituar sa më shumë ethet përfitim, ai zvoglon makuterinë tamam. Ke pjesa tjetër është korrupsioni me doganat e me problemet e tjera që gjithsesi ky vend në tranzicion i ka bashkëtarë ti. Nuk do të shmange në këtë komedi të zezë as të qeshurat që vinë për mes humorit të hollë dhe lojës artistëve të njohur, si Margarita Gjepa, Genc Fuga, apo Enver Petrovci, Ledjo Lako dhe Sokol Angeli. Por, puna është punë. Qefi o qef. He, puna nëndë herë. Që të bërë qefi herë. Ashtu bra. Kjo është mënyra se si unë jam qasur edhe se si spektatori qesh me hallin. Nuk qesh me groteskun. Pavarësisht se deri diku mund të ketë, ngjarjet mund të kenë grotesk, siç është momenti i shkatrimit të mureve të shkallës etj. Por gjithsesi janë ngjarje që burojnë nga realiteti dhe në një farë mënyre filmi këtë kërkon që të trajtoj dhe të japi jetën me gjithë dimensionin e saj. Filmi Diptik i Ilir Harxhit do të prezantohet në Report TV në datë 9 maj, ora 20:55 e mbrëmjes. Në dishdaj rrugës. Por, zotri, ti ke një të vdekur makinën të atikim? Jemi në fund, por të gjitha informacionet që ndoqet në këtë edicion Lajme është të shoqëruara edhe me video, keni mundësi të gjeni në çdo kohë duke klikuar tek shqiptaria.com, adresa për zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Mos harroni edhe seksionin Info Covid për ju që jeni duke pyetur për Covid-19 apo për lajme të mira, gjithçka në partnerin zyrtar të Report Televizion. Reforma zgjedhore dhe shtyrja e zgjedhjeve në universitetet do të jenë në fokus të emisionit pa protokoll të kolegës Anduel Andreu, i cili nis pas pak, ndërsa do të keni mundësi të ndiqni edhe një intervistë ekskluzive të realizuar me ambasadorin gjerman në Shqipëri, Peter Zingraf. Shikim të këndshëm, bashkë, miru pafshim.